Arben Ahmetaj në cilësin e Ministrit e Ekonomis dhe Financave shkeli legislacionin në fuqi, një vendim të gjukatës kushtetuese, të shkallës e parë dhe të gjukatës e apelit tiran, dy vendime në shkallën e parë dhe në apel të gjukatës administrative në procesin e privatizimit të fabrikës buka, dosje për të cilën spa kërko ndërgimin e gjyq të ish Ministrit e Ekonomis dhe Financave në akuzën e shpërdorimit të detyres, në dosën e siguruar ekskluzivisht nga reportëve spa kërëndit njësër shkeljesh që janë bërë me dashën nga Ahmetaj për privatizimin e bukës e cila sot një cilë qëndra trektare emerald që i soli një dëmë për 7 miliard legësh shtetit dhe pronarve legjitim të familjes Myderizi. Edhe pse të rëshgjimta e i pronës për 7.680 m2 në tokën gjithsej, për 30.000 m2 në rrugën pesmajnë e tiran, kundodhe dhe fabrika Buka me 6.370 m2 sa i akujton të vazhdimisht me shkresa vendimet e gjukatave Ahmetaj, as njëherë nuk e ndali procesin e ankandit, kur në fundore përfundoj biznesmeni lirin fezullari me të cilin si pas spak kishte një jetë gjatë. E rezulton se i pandeuri Arben Ahmetaj ka favorizuar shtetësin Lirin Fezolari, duke si jelë profitime materiale për shqitin e aksioneve, provohet dhe me proces verbalin e kjurjes e telefonit të Lirin Fezolarit, kundër të tjera, ka rezultuar se më datë 12 nëntor 2019 Ahmetaj i ka shkruar Fezolarit. Më telefono pak, Arben Ahmetaj jam. Nërsa më një zetët rëshkur 2020, Fezolari i shkruan Ahmetajt. Për shëndetja Arben, kur ke mundësi të takoj javën që vjen. Nga këto mesaje, Spak ka rritur në përfundim se Ahmetaj i njëhej me Fezolarin dhe në kotë ndryshme përfitonte, duke vërtituar se mardhënja e tyre dhe njoja ishte në kohë shtrirjet gjatë. Familia Mydërizi, konkretisht Ardian Mydërizi ka kaluar një odiset të, të tërë në gjukata dhe përbalen me institucione shtetrore, si Spak procese që në gjukata i ka fituar të gjitha, por në asnjë rast nuk i janë marë parasysh. Mes këture vendimeve gjukatash, ishte edhe një gjukatës kushtetuose cila shfuqizon të vlerësimin aksioneve të ishpronarve, por që si pas spaka meta e shperfili, vlerësimin me aksione i familjes Mydurizi vazhdohet të bëhej i bazuar në VKM në shfuqizuar më parë nga kushtetuosja. Qështja ka përfunduar në gjukatën e tiranës, me vendimin e datës 30 maj 2005 të konfirmuar në apel në 27 qërëshor 2006, Gjukatat vendosë të në pranimin e pretendimit të mëndyrizit dhe anulimin e procesit të privatizimit. Të gjendur edhe në situatë të tilë me disa vendimi gjukata është Ministria, Finansave dhe Ekonomis nuk ka shfuqizuar procedurat e ankandit dhe për redhoj edhe zhidin e kontratës së shqitjes me blersin filirim fezolarin që ishte bërt ashmë në 21 gush 2015. Më vonë ka pasur edhe një vendim të administratives në Tiran të 22 të tori 2015 i konfirmuar në vendimin me form të prerë të gjukatas administrative të apelit më 39 të 2017 që u shfuqizon të procedurat e ankantit. Pronaret kanë kërkuar vazhdimisht anulimin e procedurave edhe përmes përmbarosit gjyqësorë. Të gjitha këto veprime dhe mos veprime kanë ndodhur në një kohë kur ish pronaret e trullit janë drejtuar me kërkesat vazhdueshme për t'i bërë me dije veprimet arbitrare të kryera. Gjithashtu, edhe pas kërkesave të vazhdueshme të përmbaruesve gjyqësor privat të ndryshëm, pasojat e veprimeve dhe mos veprimeve nuk janë rregulluar. Një fakt tjetër i evidentuar nga SPAK është në ditën që shteti ka shitur aksionet përfaqësuese e Ministrisë së Drejtuar nga Ametaj, s'ka qenë fare në ankant pasi ajo s'ka pasur autorizim. Sipas aktit të ekspertimit, vlera totale e asetit tokë gjithsej në rrugën 5 Maj ishte rreth 7 miliard lekë të vjetra, nga të cilat 1 miliard e 750 milion i takon familjes Mydorizi, e cila edhe sot tek kësaj dite nuk i ka marr. Në përfundim, duke konsideruar të gjitha analizën e mësipër, rezulton se akoma sot, Nuk janë rregulluar pasojat dhe nuk janë marr masat në përputhje me kërkesat e përmbaruesve për ekzekutimin e vendimit të gjykatës, duke sjell për pasojë dëmtimin e interesit të shtetasve dhe të shtetit. Paralelisht me dërgimin e gjyq për Ameta në Spak vionetimet në lidhje me privatizimin e Bukës për shtat persona të tjerë përfaqësues të Ministrisë së Financave dhe ndaj biznesmenit Fezullari, i cili sipas Spak edhe përfitoi nga privatizimi në kohën kur Ahmetaj ishte Ministri i Financave në dosën e siguruar nga raportet vë thuet se për këtë etim ka përgjime të personave të përfshirë, por që nuk lidhen me akuzën dhe ahmetajt.